Ministri i Brendshëm Tauland Balla ju kërkoi të gjithë të rinjve që përfunduan kursin e 18 për patrullën e përgjithshme, që të hetojnë krimin dhe të çojnë para drejtësisë të gjithë shkelësit. Duke filluar nga nesër, secilit për jush do t'i duhet të marrë vendime të vështira. Do duhet t'i merrni këto vendime sepse detyra e policimit është në radhë parë përgjësi, në ushtrimin e kësaj përgjësie, që cilën do duhet ta zbatoni si pas parashikimet ligjit, të hetoni dhe të parandaloni krimin, të mbroni qytetarët dhe të çoni shkelësit e ligjit para drejtësisë. Në ceremoninë e certifikimit të kursanteve, ministri Balla tha se ata duhet të marrin vendime të drejta dhe të pandikuar. Të sigurosh besimin e publikut do thot punosh brenda kornizave të ligjit, të marrësh vendime të drejta, të paanshme, të pandikuara dhe të mbash përgjegjësi për veprimet që kryen. Uroj të udhëheqeni për herë nga parimet e lishmërisë, integritetit dhe të respektit për uniformën, për qytetarët, për detyrën, të ndërgjeshëm mbi dikimin dhe rëndësinë që veprimet tuaja do të kenë jetën atyre që shërbeni dhe po ashtu për imazhin e organizatës. Ministri i Brendshëm garantoi të gjithë kursantët e certifikuar, por edhe ata që nisin studimet, se nuk do t'ju mungojë mbështetja e tij, e publikut, por edhe e qeverisë.